Genaro Garcia Luna, i shkreu i luftës kundër drogës në Meksiku, dënua me më shumë se 38 vite burg në Shtetet e Bashkuara. Ai u shpall fajtor për marrjen e rishfeteve nga karteli i drogës Sinaloa, u dhëshuar nga Joaquin El Chapo Guzman. Vendimi u dha nga gjyqtari Brian Cogan në një gjykatë federale në Brooklyn. Garcia Luna, i cili ka shërbyer si ministër i sigurisë publike në Meksik nga viti 2006 deri në 2012, u shpall fajtor për përfshirje në një ndërmarrje kriminale, konspiracion dhe deklarata të rreme. Prokurorët kërkuan dënime burgim të përjetshëm, duke theksuar se Garcia Luna mori miliona dollar në këmbim të mbrojtjes së antarëve të kartelit dhe ndihmës për dërgimin e ngarkesave me kokainë drejt ÇBA-s. Në vendimin e tij, gjyqtari vlerësoi Garcia Luna për kontributin e tij në qendrën e paraburgimit, ku ai ka dhënë mësime për të burgosurit e tjerë. Megjithatë, ai theksoi se dëmet e shkaktuara nga veprimet e tij e tej kalojnë çdo të mirë të bërë.